Jo më si drejturi rajonale arsimore, por si aneksi saj në zyren vendore arsimore Shkodër, këtë të premt rreth 1800 zënës të klasave të pesta, janë nështruar provimit të që teston arritjet e marra gjatë sistemit filor. Ky proces është monitoruar nga drejturia arsimore në Lezhë. Rreth 1780 zënës të zyres arsimore vendore Shkodër dhe zyres arsimore Votejs i nështrohen vlerësimit të arritjeve për klasën e pestë. Testimi zgjat 1 orë 30 minuta, ka vlerësim arritjesh për lëndë gjuhë, për matematikë dhe diturinë natyret, nuk është penalizues, është thjesht testim vlerësues njohurish. Të gjithë të nxënës janë të sistemuar në 34 qendra, janë marrë masat që t'jenë të sistemuar mirë në klasa jo me shumë se 20 nxënës dhe po administrohet. Ky proces po monitorohet nga Drejtoria Arsimore Rajonale Lezhë dhe nga Zyret Arsimore Vendore Shkodër. Vitet e shkuara kanë treguar se nxënësit nga Shkodra janë renditur në 10 vendet e para, kualifikim që pritet të ndodhe dhe këtë sezon. Shkodra renditet në dhëqen e shkollave më të mira të Shqipërisë, pra nxënësit e klasave të pesta kanë renditur Shkodrën në vendin e brenda 10-shes më të mirë. Që nga dita djeshme, si pas një vendimi të Ministrisë së Arsimit, zyrtarisht Shkodra është pa drejturi arsimore, duke u quajtur thjesht zyra vendore arsimit.